Kemi tani në studio për të folur për dashuri, për këngë dashurie, për poezi dashurie. Kur I këndohet dashurisë pastaja, kurrencishme është që gjërat vijnë nga zemra dhe nga shpirti, kështu që çdo gjë është e bukur dhe ja vlen të tregohet, ë? Patjetër që ja vlen të tregohet, Skënder Sherifi, poeti I dashurisë, do ta quajë unë, është me ne në studio sot. Love Songs 2 është titulli I këtij vëllimi, zonja Zotrin, kemi patur Love Songs të parin, më herët, ku 100 këngë dashurie ofrohen si tekste këngësh, pra si poezi, pikërisht për këngë të kësaj natyre. Skënder, mirë se ke ardhur. Faleminderit Blendi, mirë se ju gjej, ty, Olonën, u kënaqësi, si zakonisht. Pse lindi nevoja për të bërë një vëllim të dytë, sepse ne kemi qenë bashkë, kemi folur edhe për të parin, mos e Po, ishim së bashku për Love Songs si një vjet, ka një vjet, tamam, tani erdha me volumin e dytë, me 100 tekste suplementare. Ideja ishte me a dhuruë atë dhe u tim 200 tekste si thesar potencial për kangën edhe për muzikën shqiptare të arshme. Se për vërëshë në gjelet me iknuë na një trio e me iknuë këto tekste e me formuë një trio muzikore. Sigurisht e dikush që do të bëj një kërkim për shëmbullë për këngë apo tekste të ashurirë, do të këtë mundësin që ta gjejmë ako laj, po kjo vëllim fillon të këtë 101, pra duke qënë se 100 parët e më bretit. Tanim të rego, ka shumë këtë ashuruar? Po shi që, jeta është pasion, dashuri, avantur. Ja, këtu 200 dashuri. Ja, ja. Unë do të apesoja, duke njërë së këndërin, do të apesoja, po? Nuk o puna e numërit dashurive, po puna si gjdo ditë është një avantur e reje jetës. Edhe gjdo ditë mërshë ka të ofronë jeta për atë ditë. Deri ku të fiksohesh, deri ku të bahesh babë, gjysh, atëre ka regula paksira. Unë mendoj që s'ka regula asnjëherë, po gjithë si ti, okej, për publikun, me që jemi në konvencionin në televizit. Gjithë se da kemi pasionin mëna vetë. Ajo që duhet pranosh është që nuk mund shkruash 200 këngë dashurie pa dashuruar. Nuk pa them 200 herë, po fort gjithë se si. Jo, duhet me pasi motor, një benzinë, si është dashuria, pasioni për jetën, për njerëzit, për kulturën, për artin, për gjitha ato elementet të cilat të stimulojnë, të pasonojnë, të bajnë me një vetën si e gjallë. I'm life. Do më thonë, se kë shekull në shumë depresive, Blendi. Se mos kë e 21-ti? Po, po. Se 20-ti edhe shtuje, po. O një shekull depresive, nihilist, individualist, egoist, ultramaterialist, e o një shekull pa shpirt, pa mërëndësi, pa romantizm, pa filozofi, pa psikoanalizë, o një shekull kështu gati si me pultuë kanalet e televizionit non-stop, 24 orë, 24, tableta, cellular, pultime, zapping, edhe me thonë një moment, do të mundal një moment, me thonë, po që ka nëllë këtu me muë, me jetën, me njerëzit si po më rrethojnë, që është me rëndësi, që nuk është me rëndësi, e kjo është, edhe me thonë, ideja është me I rikëthyë njerëzit të shpirti fakt. Të zemra, të emosionit, të sentimenti, kjo në qëllimi, me shpresë që dikush I merë, eshtoj saksofon, një violin, një gitar, një piano, dhe I kënon, si Leonard Cohen, si Bob Dylan, si Stingu, si Bruce Springsteen, të në këta, John Lennon. Të përpate, për tekst e këngësh, është ka që nevojshme, sepse qëfar nuk po nga të gjojnë veshët. Për që në realist shpesherë, dhe ndihim që lë shumë për dëshiruar një këngë mirë, e kom pyt vetën, e Olona, si mas logik së tamë, se jom d'akort me ty, në këto 30 vitë si kom marë në Shqipëria, dhe kom pyt vetën, a kom majt une, men, dishka spontanisht, si mu ka shenu një këngë e Shqipëris, apo e Kosovës, në memorien ti, me jo, fatkesisht jo. E mund t'i citoj 50 kanë anglosaksone, 50 frankofone, pa problem, se më vinë automatikisht. E këtë pytje mund t'ja ushtrojmë edhe Shqiptarëve të Shqipërisë të Kosovës. Më rënda me ju thonë, oke, citojmë një 5 kanë, si ju kanë, si me thonë, lënë mbresë në jetë.
Jo mi bindun se do ta ketë shtirë me të situo 5 këngë. Bilas një. Edhe që ne kemi traditë të poetëve të mirë këngës, ëh. Po, e çudi. Kanë shkruar shumë edhe vërtet janë këngë që edhe sot kujtohen për tekstet e tyre. Sot është në pikë të hallit. Ti dëgjon që domethënë edhe këngëtarët më në Z apo këngëtarët as më keq. Se edhe ai feminiteti i mrekullueshëm, ato janë goca shumë të bukura, këngëtare të mira. Fantastik. Por kanë tekste me raki, mren. Domethënë tu ndur rakis, tu duke folë në një gjuhë vulgu, gjuhë rrugë në tekste. Dhe pasaj ka dhe këngë që janë krejt pasirma, fillon mbaron, oh, oh, baby, baby, lidi këpucët, hiqë këpucët, do më thënë budalaliqe, budalaliqe në lapidar, do më thënë që... E kjo është problemi, Blendi, jom dhe unë jom me ty njësoj, i thom veti, a mund dalim nga logika e diskotekave e plajave verore ku ki animacione në për hotele edhe e dasmave. Si regull, nëse ke përmënd iPhone-in, markën e orës, markën e këpucëve, atleteve, makinën në këngë, ke humbur rrugën, dhe më thënë që një materializm të e quajtë ultra materializm, që me realisht ishëm tuar. Tja pave me këtë, interesante, me këtë kontekstin e Ukrajins, u rifuqizua jo kënga Stingit, Russia. Në Russian, po. Po përmajtja këngë, stekësi, o fenomenal, që o analizë politike në tekst. Po kur e këno Stingi, pëse se kënojmë na? Një këngë të tjilë. Kjo problemi, i fërë veti, oke, ti je këngëtar, je regjisor filmi, je piktor, po të ashti, do të bojsh ton jetën ta në seriale bitë Hollywoodit të formatume në marketing e në studiot amerikane, apo do të bojsh dishka a la Kubrick, a la Casavetes, a la me një gjurëm ta në. E unë si kuptoj ka një herë artistat, i fërë veti, a kam një ambicion artistik me gritë nivelin kulturor e artistik komtar, apo e kanë vetëm idejnë a mund shqitet kjo produkt apo nuk mund shqitet. Nëse shqitet po formator në natë psikologjin e produktit si shqitet, po problemi ku jeti si artistat e rëpër. Problemi mendoj unë, nëse se zdo të ndërpres, po problemi mendoj është janë parat. Dhe me thënë, rendja në basë parave, bënë që ti të braktisësh gjërat që ti realisht do të bësh si artist, si këngëtar, si këngëtare, si muzikant, dhe të gjëmosh aty ku janë parat. Në qofë se ti heq nevojën, po themi, apo këtë dëshirën në madhë, sklavrimin, ndaj materializmin, ndaj nevojës për lekun, për dolarin, për euron, atër ti fiton një liri për të bërgjera që ti realisht do të bësh, por se cili shumë për tyri janë duke që muar vetëm qëfar shet, e qëfar shet është lumë në përgjisi. Kështu që leda përmirësoj pak, se kritikën e bërë. Kritikën e bërë, lezon e nëjë tekstit, në gjojmë pak muzikalitet. Përja, ke Aulonën që ka hapur të shkate. Ka hapur të shkate, naturisht gjitha e në poezi shumë bukra dhe besoj që gjitha kanë brënda romanticizmi në... Besoj të, kanë shpi, po më thuj sincerisht, kur e lezo, qështë reagon ti, kur e lezo? Nuk da lezo gjithë, po për lezo vetëm dy varë, dy strofat. E dua blun qëllore dhe pashen divine, librin e pashkruar, kupolën e njohër Sixtine. Ekstaza toksore dhe epshet maritime, malkimet kalimtare dhe kulmet sublime. E dua lecin e fletës, delikatesën e flutrës, notën e fundit të zemrës, pushtimin pas luftës, të qeshurat që të rëshasin lotët e humbjes, pendesat e kësajete dhe kujtimet e nuseve. Shë vetëm një fragment, sepse vazhdojnë dhe me gjatë. Pa, mund të që mëtosh atje, po. A të prek ty, këto fjallat prekin. E dua transparencën si ujnë e kulluar, heshtin që në mbulon kur jemi të pajtuar, pasionet dashurore që poeti i ka rimuar, ndjenjat që në pushtojnë kur jemi të utuar. Shumë e bukur. Dhe përdo që në këngë do të rinjë të shumë mirë, në faktë. A do ishte mirë në këngë? Po, si do të ishte mirë në këngë? Gjdo teksti mirë ka përshkytin. A pushim bas luftës njerë? Po, fix. Ajo, është pushim krevat e kuptova, unë po gjithës e si. Mos qesh, sepse Brigida, për shumë, është njëra që shfaqet vazhdimisht, se mbaj mund që kam lexuar edhe të këndimi parë. Për Brigidën duke të kalën gjurëm, kjo grua, tek poezia e quajtur Mes Nesh, Skënder Sherifi shkruan, së bashku e dashur Brigjit, do të fluturojmë si dikur. Për te kufive të ndaluar, me shqiponjën e bekuar. Give me your soul, baby. Give me your dream. Së bashku, moja bukura regjin, në mullin të erës së ngrirë, do shkruajmë për sëri vazhdimësin e Don Kishotit të dështuar me të mbrirë. Së bashku, oh my sexy Alice, në zemrën e djelit plot dritë, do të ngjitemi me këtë satelit në botën e qetë, love and peace. Së bashku, o e madhja Euridiq, pranë Orfes që të mbushi me shpirt në nëzjarin mitik të përëndisht,
do gjendemi pjesë e gjithësisë. Ne vazhdojmë me Irisin, Osiris, Martinën, Brigidën. Është për të mund që prit një sekondë. Shikoj, ka një tjetër, është një shtrenjtë ajm afrikane. Po lëre mos e. Ajo mund të jetë Martina ose Osiris këtu, por por më kujtove Mambo Number 5, po ai merr merr ato. Do tam tam me Afrikën. Ashtu, po. Ja, mund të ishte një ide mirë edhe kjo. Po ku gjen vërtet frymëzimin për të shkuar? Po janë Blendi janë rezultatet e një jetë. Aventura, aventura, takim... Sa jetë të ngjeshur pas ke patur? Po, si që, na vim nga vitet 60, 70, 80... Po, lovën kanë qenë vite ekcepcionale, nuk o si sot me maska, me kufizime... Është e vërtet, po shikoj, Sherif, këtë e kuptoj dhe ne e themi me gjysmë të shaka, po gjithsesi, njeriu lind edhe për të ndarë trupin me tjetrin, zemrën, shpirtin, kjo është dhe përvoja që ndoshta mungon sot edhe edhe pse arsyeja se i shoh shumë të rinj që kanë mendin të kenë atë bluzën Gucci të fundit, domethënë kështu dhe jo aq për të ndarë shpirtin, edhe si pasojë asaj vjen ndarja e gjithçka tjetër, po nevoja për të shkrir me dikë tjetër me më fol dy fjalë për këtë. Se e di që e ke jetuar. Po se na kemi jetuar si po thotë me da, me kriju një fuzion, po si fuzionet e metaleve kështu. Edhe me i da shpirtnat, eksperiencat, diskutimet, do më thonë, mund kujtohet si me njerëzi si kom taku, nuk kem qyrore në atë qëndrum një orë bashka vetor, ideja është vetëm me da maksimumin e mundshëm të mërëndësis tonë me tjetrin, e ato ka qenë pasonia saj kohë, e tonë kanë përfitu njani pe tjetrit, janë konsoliduë, pasonuë, folë për filozofi, për piktur, për film, për dramaturgji, për poezi, për muzik, për psikoanalizë, për tona, për jetën. Edhe, e sot, me dëvërtet, sot e ki e gati një marrëdhënie, gati si tipi si e bo një selfie vetë vetën, një marrëdhënie narcisike, kështu, si me thonë, jom këtu. Edhe kur janë në qifës, shumë njërës janë në qifës, janë në marrëdhënie, po prapë, janë vetëm në rrjetet sociale, janë vetëm, është shumë egoiste si po. Edhe një marrëdhënie, ka rasti me pa njerëz në restorant bashkarisht, të dy në tableta, të dy në telefona, e thonë, po pëse vinë këta me daj drek, aj dark, zbashku, familjarisht, tonë i kjenë celular, në telefona, e nuk e kanë mendjen si janë ka daj një moment zbashku. E kjo në problem i kësaj epoke, epoke konsumerizmit, e robotizimit shpirtnor, e globalizmit pa identifikum, se globalizmi është gjithë shka, po bënë fundë është asë gjënë, se bënë fundë është bursa e kapitali e tregu. Nuk ka gjënë tjetër aty, vetëm livizjet tregut, livizjet financiare, livizjet e bursave, po aty nuk kje filozofi, nuk kje shpirt, nuk kje më rëndësi. Po ti thua globalizm, oke, kje tonë botën një celular, tonë kjo e përmatë gjithë botën. Qërë, po ti kujto si je lidhën e me botën, po ti si je lidhën me vetën, mësë parë. Unë da gjemë pra në librari. Po, ta një ka dalë kjo, ta një ka një arë. Pra nëse në gjohë një kompozitor, apo nga ta tjemë dhe dosat talentuar. Vete me bëjmë një apel për kompozitor e për interpret, si mos dytyrojmë në miknuë vetë. Po pra, tekstet janë gati, me siguri që në 200 poezit të dashurisë do të agjenti ku vetën, dhe pse jo, një tekst i mirë, bashkuar dhe me një muzikë të mirë, mund të ishte vërtet diçka e bukur për veshin edhe do t'ja vlente vërtet. Kështu që... Po në mos Brigida, Martina, në mos Martina dhe Irisi... Po e qërë t'ka, po një emri që doni. Shumë mirë, është Skënde Sherifi, zotri poeti me ne, ti brapon për në Durrës, marrë vështesh... Po, jo mi ftu në Universitet Durrësit, në fakt. Sotë dhe atje. Shumë mirë. Për me prezentu këto vetë. Falim lejës për jush. Falim lejës për jush.